Sot vijojmë me disa lajme kryesore të ditës nderuar shikues. Një vrasje dy fish tronditi mbrëm Kavajën, ku pas një konflikti me thika e armë në ambientet e një lokali humbën jetën dy 43 vjeçar. Armando Gosa dhe Sali Regja ishin takuar për të sqaruar me njëri tjetrin një konflikt fizik të ndodhur para 3 ditësh, por situata degradoi në përdorimin e armëve. Gosa e qelloi me thik Regjën, ndërsa ky i fundit ju përgjigj me armë zjarri, ndërsa policia e Kavajës as këtë herë nuk mundi ta parandalonte krimin e rënd. Një konflikt i nisur 3 ditë më parë, për të cilën policia e Kavajës nuk mori asnjë mas, u përshkallëzua mbrëmjen e kësaj të mërkurë duke shkaktuar dy viktima. Dy persona vranë njëri tjetrin në vendin e quajtur Kryqëzimi i Valutës në një orar të frekuentuar nga qytetarët. Policia e Kavajës bën me dije se dy personat e konfliktuar, Armand Gosa nga Kavaja dhe Sali Regja nga Kuksi, të dy 43 vjeç, janë edhe viktimat e ngjarjes së rënd. Konflikti mes tyre nisi në vendin e quajtur Kryqëzimi i Valutës, në ambientet e një lokali ku fillimisht Armand Gosa ka plagosur me thik Sali Regjën, ndërsa ky i fundin don se i plagosur ka nxjerr armën duke qelluar Armand Gosën. Si pasojë e plagëve të marra, të dy shtetasit e përfshirë në konflikt kanë ndërruar jetë në spital. Motivet e ngjarjes mbeten ende të paqarta, por paraprakisht dyshohet se Gosa dhe Regja kishin pasur edhe më herët konflikte me njëri tjetrin. Mbrëmjen e së mërkurës mësohet se Regja kishte shkuar në lokalin e Armand Gosës në një loto sporti për të sqaruar, por sherri është ndezur sërish dhe Gosa e ka qelluar me thik 43 vjeçarin Regja, i cili në momentin e konfliktit ishte i shoqëruar nga fëmia i tij i mitur. Pavarësisht plagëve në trup, Regja ka qenë i armatosur dhe ka nxjerr armën e zjarrit duke i plagosur agresorin e tij. Plagët që i shkaktuan njëri tjetrit ishin fatale dhe të dy ndërruan jetë me të mbërritur në spital. Në Kavaj të dy njiheshin si persona që konsumonin alkol dhe me precedent penal. Regja ka qenë dënuar më herët për rrahje e vepra të dhunshme, ndërsa Gosa për vrasje. Por ku ishte policia e Kavajës? Përse nuk u parandalua kjo ngjarje e paralajmëruar? Përse një person në mes të qytetit qarkullonte me thikë me vete dhe tjetri me armë? Duket se shefi i komisariatit Gazment Demrozi i shponon një si bashkisë Elvis Roshit, angazhohet më shumë për të nxjerrë në ditë pushimi efektivët në punë për të konfiskuar në mënyrë të paligjshme prestigj resort, se sa për të mbrojtur jetën e qytetarëve të Kavajës. Ngjarja që ndodhi dje në Kavaj ishte paralajmëruar pasi të dy personat që mbetën viktimë dhe që qarkullonin lirisht armatosur kishin konfliktet më parshme dhe ishin të njohur për policinë me precedentet e tyre. Por megjithatë policia nuk e parandaloi dot krimin e rënd. Kryepolici i Kavajës ngre në këmb varësit e tij vetëm kur i kërkohet nga qeveria që të mësy në mënyrë të paligjshme mbi prestigj resort për ta shkatruar dhe konfiskuar atë. Dy persona që mbetën të vdekur të mërkurën në Kavaj dyshohet se kanë pasur konflikte të hershme dhe së fundmi u takuan për të sqaruar, por takimi rezultoi fatal. Një nga viktimat, Edmond Gosa, ishte person me precedent, i shoqëruar disa herë në komisariat për sherrë dhe konflikte, por edhe 43 vjeçari Altin Regja rezulton i njohur për policinë. Me gjithë këto indicie, ku ishte policia e Kavajës? Përse një person qarkullonte lirisht me armë dhe tjetri me thikë në mes të qytetit? Si ka mundësi që policia e Kavajës e një konfliktin mes dy qytetarëve dhe nuk arrin të parandaloj krimin e rënd, gjë që është detyra e saj? Sa i kontrollon policia personat me precedent penal? Ngjarja e së mërkurës tregoi se policia e Kavajës është inekzistente për ruajtjen e rendit dhe mbrojtjen e jetës së qytetarëve. Duket se shefi i komisariatit Gazment Demrozi i shpunon një si bashkisë Elvis Roshit, ka tjetër përparësi në punën e tij. Ai angazhohet për të qenë gati kur e thërre qeveria, kur e polici Kavajës ngre në këmbë policët e tij për të qenë gati sa herë që shteti më synë në mënyrë të paligjshme mbi një biznes privat. Demrozi ishte i gatshëm t'i përgjigjet thirrjes së shefave të tij dhe nxorje efektivët në punë në ditë pushimi për të konfiskuar në mënyrë të paligjshme prestigj resort, por nuk është aty për të mbrojtur jetën e qytetarëve të Kavajës. Ashtu si në çdo sulm mbi biznesin privat edhe herën e fundit në prestigj resort, dhjetra efektiv policie ishin të pranishëm për të mbështetur me forcë dhe për të siguruar konfiskimin e aquaparkut nga Drejtoria e Shërbimit Social.
Por përveç uniformave blu, gazmen demrozi kishte angazhuar edhe persona të panjohur, të maskuar me kapuçë të zinj, që me leva e kaçavida hapnin dhunshëm dyert e objektit pronë e Hysen Belliu Group për të kryer konfiskimin e paligjshëm. Për sa kohë policia do të angazhohet dhe do të shpenzojë energji e kapacitete në shërbim të qeverisë, rendi dhe siguria publike do të mbeten në mëshirë të krimit dhe jeta e qytetarëve do të jetë seriozisht e rrezikuar dhe e pambrojtur nga askush.